أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد Fillimisht e falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala, salat dhe selam tonë e dërgoj Muhammedit alayhi salam sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokët e tij dhe besimtarët të cilët e ndjekën rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në vdekjen e tij. Mandej selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pa takuar përsëri pyetje përgjigje në Facebook. Lutem Allahun azza wa jalla që të përfitojmë nga ky emision. Allah ju shpërblet për sabrin. Selamu alaikum, dhe ishtë në një pytë hoqë ndëruar, kam dëgju disa xhallar në TV që kanë thënë se pas namazit të dregës dhe para e kindis, është preferuar të falem 4 rakate, por nuk kam mundur me dëgju mirë se si duhet të bëhet njët, asi namaz nafile apo sunet. Bismillahirrahmanirrahim. Falenderojmë Allahun azza wa jalla që në këtë fe Allahu azza wa jalla nuk ka na kalon asgjë të pasqëruar. Dhe Allahu xhallahu ala dërgoi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam dërgurin e fundit dhe na sqaroi fen dhe nuk le asgjë të pasqëruar. Namazi i drekës falet pas zenitit dhe zgjat derisa hija të zgjatet e objektit 2 herë. Atëherë filloi namazi i qinis, kur zgjat deri në perëndim të diellit, ku fillon namazi i akşamit. Mes namazit të drekës dhe namazit e qinis kanë folur ulemaja gjendet një farkohë që quhet vakti mushtarak. Mirë po, vakti i përbashkët që në njëjtën kohë mund të falet drekna dhe në njëjtën kohë mund të falet e qinia, duke ndërprej vetëm e ikametit. Mirë po, në mes drekës dhe i qinis prej sunetit, jo prej nafiles, po prej sunetit është që nga njëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mas drekës i ka falë 4 rekate sunnet që janë të drekës, jo të qinis, që të më thonë, sikur që janë falë 4 rekate para drekës, falën edhe 4 rekate sunet pas drekës, i ka falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga njëherë, që në gjuhën popullit timen Samsunet, që Samsunetin e ka po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 4 rekate dhe është sunet i drekës, jo i ikindis. Kam një punë që është me 3 turne, punë ka bëronte në momentin që unë jam në turnën e dytë, më kalon e kindia dhe akshami. I kindia me akshamin më kalon kaza, vetëm që se i bashkoj nuk më kalon kaza. Kur jam turni e tretë nuk e fal do t'jacin dhe sabon, jacin mund t'a bashkoj me aksham. Kurse sabon vetëm pas lindjes së diellit, kur më lejohet bashkimi i namazeve si vendas për shkak të vështirësive së faljes. Në të namazën në punë, pas jam vetëm në turn, sepse është puna e tillë. Është me kamera dhe në momentin që është shkëputë më ecin direkt nga puna sepse vijnë makina që të mbushën. Bismillah. Më pak më herët fola, mes drekës dhe qinis një vakt mushtarak i përbashkët, në të cilën kohë ka drejt besimtarë me shty drekën dhe i pak pa ato dreka, me falë drekën, mandej me hyrje dhe qinis me falë qinis me një herë. Kështu dikon edhe mund të vepron edhe me akshamin dhe jacin, po jo me i bashkuar. Bashkimi ka arsye vetëm në qoftë se je në udhtim apo je në haxh. Udhtarit i lejohet edhe haxhive të cilët e mbushën Arafat i lejohet bashkimi drekës me qinin, akshamin me jacin. Ose bashkimi hershëm, ose bashkimi vonshëm. Që do të thonë ose me fal drekën e qinin në kohën e drekës, e akshamin e jacin në kohën e akshamit ose kohën e jacit. Mirë po, nuk ka ndonjë arsye tjetër që njeriu mund t'i bashkojë. Sa i përket punës së juaj me ndërrim, dhe nuk është arsye se janë kamerat edhe tash unë nuk mund mu falë. Namaz, çdo person që është në punë, i gjon 5 minuta me dhezit cigare, apo më shkuen, Allah i nderoft për ndonjë nevojë fiziologjike, ato nuk i merr me 4-5 minuta tepër janë, 3-4 minuta mund kryhet vetëm farzin, por shumë për besimtarëve të cilët bëjnë punë, dojnë minet gati dhe i falë të në reqatët me sunete, me farze, me samsunete, me dhekre, me krejt, thuhet të që në gjami, e në punë nuk marrë ashtu me bu punë. Në punë kur je, punë është farz, e para farzit zotit nuk vjen as një sen. Kur është suneti vjen, se suneti është sunet, e farzi është farz. Puna farz, e suneti nuk është farz. Atëherë suneti duhet me lanë e me punu punën në detyrën tonë. Mirë po, gjithsesi duhet me po çmos
që ti mja gjetë vetës kohën ku mund t'i falësh 4 reqatë të drekës, 4 të qinis, 3 të akshomit, 4 të jacis, 2 sabahit, farz. Atëherë në këtë mënyrë ti veç e ke kry obligimin tënë, pa e ngarkuar vetën me pensionet tjera. E me një paket falësh në një vend caktu, nuk është e thonë ti ish në bashkimin, e ka merë tash edhe tash që dhe mu falë. Atëherë në qëpëse ti ki frikë, dhe më thënë, pronarit apo shefit, e si ki frikë Zotit, kjo është për rëziku të shirkut, që është me rëzik shumë se mos falja. Frika ndaj shefit e jo frika ndaj Zotit, është me rëzik shumë se mos falja heqë. Kjo është për çështja e kaidit, që ka të bëjë domethënë se ki frikë dikujt tjetër e jo Zotit. Besimtari që është sinqert dhe ka frikë vetëm Zotit, nuk i duhet askujt e as rrezikut që le ndërbe punë. Le ndërbe punë. Po shka ke ndërbe punë? Pse ku pa namazin? Allahu, thot Allah azza wa jall, kuna Allahu, kush i friksohet Allah azza wa jall, yaj'al lahu makhraja. Allah i çelat në rrugë. Ta çel Allah ndaj ideale e rrezik, pa edhe sa që ti befasohesh nga të mirat e Zotit xhelal. Por kurse si kjo nuk është arsye që ti me parë me kaza e me shtikohen dhe në ato me kalu me bashkuar. Fale në kohën e tij. A ekzistojnë sehiret? A ekzistojnë sehiret? Se përket sehret, sehre është i përmendur në Kur'an. Jo vetëm në Kur'an, po edhe në libra të tjera të shajta. Dhe sehri për masën e madhe që ka pasur në kohën e Sulejmanit alayhis salam, e me ardhen e Sulejmanit alayhis salam kanë përfunduar magjit në një përfundim shumë të keq ku u është marrë nga dora trigat e tyre dhe Sulejmani i ka varrosur librat e magjistarëve në arshin e tij. Derisa edhe djallën e mallkuar Iblisi Lanatullahi alayh e ka bërë rroktar, ka se dihet Sulejmani alayhis salam përveç që ka dëgjuar ka dëgjuar në shpesve, ka dëgjuar e insekteve, ka dëgjuar në çdo krijesën, ka komunikuar dhe i ka robruar edhe e gjenet djallët e mallkuar. Atëherë, në këtë mënyrë Sulejmani alayhis salam tek aty shumë interesante. Si ka thonë një herë për gjithmonë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë një herë duke e falë namazin e qenë xhamin e vet, i ka shkuar Iblisi Lanatullahi alayh, edhe ka bërë vezë namazin e tij, ka dashur pejgamberi e ka kap me dorën e tij dhe ka thënë vallahi, sikur mos ishte fjala e vllaut Sulejmanit, unë do të kisha lidhur për durekun e xhamisë dhe kishin lutur këtë fëmijë me ty. Por masi ka dhënë besën në Allah se ti do të jesh i lirë dhe të skuzon me i prek njerëzit më, se në momentin njëgjën që i prek njerëzit dire, do të fizikisht në fjallën, Allahu e shkatran atë. Pra njeriu është i ruajtur dhe skuzon me prek dire. Përveç telbisul gjenë që është më vëndë krasë. Sulejmani ka vdek ullur në shkopin e tij derisa ka shkuar dhe ka hangër shkopin një krym dhe urzu. Kanë letu, kanë punuar gjenet në krymet të Iblisit, duke rregullu pallatin e tina, dhe kur e ka hangër krymin atë shtapën, atëherë është rrezu Sulejmani dhe di që është i vdekur, ka menuar që është gjatë, edhe nga kjo kupton ka e me të kuptuar se Iblisi apo djallë të mallkuar nuk e din të msheftën, edhe me këtë janë poshtruar. Dhe Iblisi më një herë ka vepruar dhe në arshin e tij me gjetë lumtuar, me gjetë magjit, ku i mshef trigat e tyre, nuk ka gjetë përveç një flete. Me qatë fletë sot tërë botën manipulojnë dhe bëjnë triga magjistarët me të. Pra, sehri, do më thënë, i msheft. Dhe kuptimi i gjarë është pësa është i msheft, që është i msheft, dhe sehri nuk mund bëhet ashtë i gjarë përveç atyre të cilët kanë bashkëpunim të plot dhe besim të plot të magjistarët të Egjiptit. Se kanë ndaluar dhe nuk uzojnë dhe janë të shkatëruar për Allah xhelal. Kurse sehri pra ekziston, Allah ka përmendur në Kur'an, edhe në kohën e Musa alayhis salam gjithashtu, edhe në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ju ka bërë magji pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku magjia e shefut tani i dru i hurmës, dhe nga kjo kuptohet se magjia pra ekziston dhe Allah xhelal na ka thënë mbrojtje Kur'anin dhe ka thënë Allah në Kur'an wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Dhe kemi zbrit prej Kur'anit që është buë, ajo është shërim dhe mëshirë për njerëzit. Atëherë njeriu duhet me pas pra kujdes shumë të madh, për ata duhet me nejtë shumë me abdes, njeriu që rrë me abdes nuk mund me rrë magjia, njeriu që bën dhikr mas namazit, çdo herë që të spidohet nuk mund me rrë magjia, njeriu që bën dhikr në mëngjesit dhe mbrëmjes
bëhunde me rrugë magjia. Kur thënë bëhunde me rrugë magjia, do të është i mbrojtur. Mirë po, kur e ka rrugë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atëherë çdo njeri mund të qenë i sprovuar nga ajo, por me lejen e Allahut është një smundje shëruese, Allahu a'lam, i cili shërohet me leximin e Kuranit dhe dhikr. Pse më vjen të çaj që gjithë ditës agjërimit a mund të jetë kënd ndonjë sehire. Allahu a'lam, nëse të çajturit në dy mënyra, të çajturit me vend dhe frikën e Zotit, kjo është për shkak të imanit dhe besimit që ki në Zotin dhe kënaqësisë të Zotit xhelalu ala, kjo është e preferuar dhe ai sy i cili çon për Allahun azza wa jall, ai sy nuk ka marrë nga zjarri i xhenemit. Kurse të çajturit pa lidhje, për shprehjem kështu, veç vjen për të çajtur, atëherë dyshohet në personin se ai mund të ketë magji. Do të çajturit pa lidhje, pas ndonjë arsye hiç, ose të qeshurit, të çajturit të qeshurit të kundërta. Ose më mirë më thonë, nëse i qohet ato ku duhet për të qeshur, ose i vjen për të qajtur ato ku duhet të kundërta, kur duhet me qeshur, qajtur qesh, këtu pra do më thonë mund të jetë simptomi më i qartë i magjisë, mos u duket pak u bëhe gravitur, nëse është rasti për të qajtur e ty t'je me qesh, e nëse është rasti për të qesh të qanë, këtu është rasti se 100% të ka të bëj me një magji, e cila do të shërohet me lejen e Allahut azza wa jall. Por pse çani jo, Allahu a'lam, do të di çka. A është gjuna punësimi me të njofshëm? A është gjuna punësimi me të njofshëm? Me të njofshëm, sikur të na gjybohet të veni to, nuk është në rregull. Kjo është gjuna sepse shkelet profesionalizmi. E merr ato që deti e ka rujt loptës dhe sen të jetë, azim edhe kompjuterin edhe hen zyra të mirë, mashallah, komode me klimë, ke vese ka milionë në alam të njofshëm, kjo është gjuna. Përveç që është gjuna edhe është dëmë për shtetin dhe i kemi thirrë dhe obligim të mbrojë vendin tonë me njerëz të tillë me të njofshëm nuk. Por nëse edhe ai i afërmi është njëjtin kategori me tjetër që kanë kuguru, po çe kë i ka dhënë përparësi, apo këtu nuk ka diçka të keqe, se formalitetet i bën njerëzit të na, jo për që si konkursin, jo testin e këto diun, a njeri ka filluar punën atë moti, veç me mbuluar të rregullore ligjore. Mirë, po nëse hin me të njofshëm, njeriu që hin me të njofshëm, në kuptimin i njifet zotësia tina, i njifet mundësia ti, shkollimi ti, zotësia tina, do të keqë punë nga kjo. Po me njofë që ka më në birën e dajsa, apo filonit e alonit, pështim punë, e tjetër për sfidoj, kjo është haram dhe ndërruar rësisht. Si ipet zekati? Si ipet zekati? Zekati është një temë shumë e gjërë dhe për një pyetja është shumë e shkurt, por lypni një qalim shumë të madhë, ne do të mundohem të dhëmë ashtë që ka në kujtohet ashtë në këtë moment. Zekati nuk ipet vetëm në të holla, po ipet edhe në grunë, ipet edhe në shtas, ipet edhe në shumë lëmit të tjera të cilat besimtari duhet me pas kujdes shumë. Çdo sen që arrit nisabin që është për masa e caktuar e nisabit që niset të 85 gram dukati dhe të rrinë një vit të plotë, si nga parja, ashtu duhet njeriu të nxjerrë pra 2.5% nga pasuria e tij në mënyrë që të uaqoj të varfërve dhe kategorive të caktuar të zekatit. Gjithashtu do të kemi në 40 krerë një dele, e kemi në 20 krerë të lëmbe, e kemi një mështirë 2 vjeçare, e në këtë gjahë, kjo është në gjahë. Mandej, rezultati i bereqetit është fi hisadi momentin e korrigjes në dhënë, që jepet një 10 e saj, dhe jepet 10 thos që ka gjetë gruën drejt, jepet 9 për veti, një jep se qatë. Në këtë mënyrë pra se qati nxirret në momentin kur duhet, apo kur të plotson një vetë. Të korrigja është kur të merr bereqetin, kurse të këto tjera kur të cakton nisabin dhe të arrin kohën një vit, ka qëndru pasuria e pa hallakatur, jepet pasuria për të. Gjithashtu jepet zekati për të. Gjithashtu zekati jepet edhe për borxhin. Nëse e ka dhënë dikujt 2000 euro borxh, edhe ai kosti ka dhënë alo, edhe për atë parë do të dhënë zekati, e jo më thon tash në si ka. Ato janë edhe parë tu, edhe ti do të dhënë parë edhe për atë. Se përcakton Islami hipokrizinë? Hipokrizia apo munafiqllëku, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiq thalatha, shanat al munafiqut janë 3. Idha hadatha kadhaba, kur flet rran, kur i besohet diçka tratan, edhe është i mashtrues. Kjo pra, këto janë 3 cilësitë të cilat
i ka shëru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka zbrit ajete të shumta pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu azza wa jalla pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ka thonë ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Ka pjesë njerëzit të cilët thonë kemi besuar Allah dhe ditën e gjykimit, po ata janë besimtarë fare, ata janë hipokrit, munafika, dojnë mi mashtru Allahun dhe njerëzit gjojnë që janë musliman, por ata nuk e mashtrojnë këtë kamë vetën e tyre. Pse? Fi qulubihim maradun. Në zemrën e tyre kanë një smundje, ja smundja e tyre është cila do të thonë Allahu një dënim të ndëmshëm për atë rrugën që e bojnë të besimit të tyre. Pra, friksohen shumë ka kategori, saqë edhe Omeri radiallahu anhu përku për vetveten e tij, janë shoqërinë tonë ka njerëz të tillë me bollok. Nëse një person të vjen pas udhëzimit duke pasur dituri, a e pranohet të tillë udhëzim dhe hajë në radhën e murtadëve? Nuk e kuptova pyetjen. Nëse person të vjen pas udhëzimit duke ditur gjitha, pranohet të udhëzimin dhe hajë në radhën e murtadëve. Murtad do të refuzuar. Murtad është një person i cili e refuzon fenë dhe e praktikon fenë. Jo një person që ka filozofu. Ky person mund të qenë një filozofon diçka dhe ja mërmene që të diçka, ai zën. Mirë po është ignorant. Inshallah nuk është për murtadve. Mirë po personat më të rrezikshëm të fesë janë ata personat të cilët flasin në emër të fesë për fenë pa dije. Allah na lutuje. Nuk e kuptova pyetjen mirë po kjo është më rëndësi që mos u përmend fjala murtad e ka qëllimin të një pjesë, një kategori e personave të cilët sot po gjykojnë për besimin e dikujt tjetër. Ne kemi drejtë të gjykojmë për besimin e askujt tjetër, për të gjykuar vetëm Allahun xhallahu ala. A kanë qenë të gjithë profetët e Zotit Arab? A kanë qenë të gjithë profetët e Zotit Arab? Për Salihin alayhi salam e di 100% që ka qenë Arab. Për Muhammedin alayhi salam e di që ka qenë Arab, kurse të tjerë nuk ka pas Arab pejgamberit Allahu xhallahu ala.